një kombëtare pazë dhe flamuri i poshtëruar, ku është krenaria shqiptare. Më 12 tetor, një ngjarje e turpshme tronditi krenarin kombëtare shqiptare. Në një stadium çek, flamuri ynë, simboli i një kombi që ka kaluar shekuj lufte për liri, dinjitet dhe ekzistencë, u ul kokposhtë në mënyrë demonstrative. Ky veprim nuk ishte thjesht një akt i padenj, por një sulm i hapur ndaj identitetit ton kombëtar dhe një fyrje e rëndë për çdo shqiptar që e ndjen simbolin e flamurit si pjesë të shpirtit të tij. Flamuri ynë është më shumë se një simbol, ai është një testament i historisë sonë të lavdishme dhe i sakrificave të atyre që dhanë gjithçka për të. Kur ai poshtërohet në mënyrë kaq të hapur, përgjigja jon nuk duhet të jetë heshtja, por një qëndrim i fortë dhe i dinjitetshëm. Çfarë ndodhi atë ditë? Asgjë. Ne luajtëm, si kur asgjë nuk kishtë ndodhur, duke i këthyre krahët një ofendimi të drejt për drej. Ky indiferentizëm, kjo munges reagimi, ishte një plagë e thellë për çdo shqiptar që beson në vlerat dhe nderin e kombit të ti. Një akt i tillë kërkonte një përgjigje të fuqishme, një qëndrim që të tregonte botës se shqiptarët nuk e tolerojnë fyrjen, pavarësisht nga rrethana. Fatkeqësisht, ajo që ndodhi ishte një heshtje që i dha fyrjes më shumë pesh se ç'duhej. UEFA, racizmi dhe heshtja e turpshme. Jemi një muaj e 7 ditë pas incidentit dhe UEFA ende nuk ka marrë asnjë masë konkrete ndaj këtij akti racist dhe fyes. Ky institucion, që supozohet të jetë garanti barazisë dhe drejtësisë në futboll, po tregon një neglizhencë të frikshme ndaj një akti që shkon përtej sportit dhe prek thellë ndjenjat kombëtare të një populli. Çfarë mesazhi po i dërgon UEFA komunitetit ndërkombëtar kur zgjedh të hesh përballë një fyrje të tillë? Nëse ky incident do të kishte ndodhur me një kombëtare me një histori më të fuqishme futbolistike, si Gjermania, Anglia apo Franca, a do të kishte kaluar pa pasoja? Do të ishte e pamendueshme që një flamur i një prej këtyre vendeve të poshtërohej dhe të mos kishte një reagim të ashpër dhe të menjëhershëm. Mos vallë UEFA po zbaton standarde të dyfishta, duke lënë pas dore vende më të vogla apo më pak të fuqishme politikisht dhe ekonomikisht? Shqipëria nuk është një komb i panjohur në historinë e futbollit evropian, është një komb që ka luftuar për të treguar veten në arenën ndërkombëtare dhe që ka një popull që e ndjek me pasion çdo ndeshje të kombëtares. Përballë kësaj fyrjeje, pritja jon ishte një reagim i fortë që të dëshmonte se futbolli nuk toleron racizmin apo diskriminimin në asnjë formë. Heshtja e UEFA-s nuk është vetëm zhgënjyese, është një tradhti ndaj parimeve të futbollit si një sport që bashkon dhe promovon respektin mes kombeve. Në një kohë kur bota po lufton për të çrënjosur racizmin nga shoqëria dhe sporti, kjo mungesë veprimi tregon një hipokrizi të qartë. A është e mundur që kur viktima është një kombë si Shqipëria, flamuri i tij të mos ketë të njëjtën peshë dhe rëndësi sa të tjerët? Nëse po, atëherë jo vetëm UEFA, por edhe të gjitha institucionet që mbështesin këtë heshtje janë bashkëfajtore në përjetësimin e një sistemi të padrejtë dhe diskriminues. Shqiptarët nuk kërkojnë favorizime, por drejtësi. Ky incident kërkon një përgjigje të drejtë dhe të barabartë me rastet e tjera të ngjashme. Heshtja e UEFA-s është më shumë se sa një neglizhencë, është një akt që dëmton besimin në sportin që supozohet të jetë një arenë e barazisë dhe respektit. Nëse kjo padrejtësi lihet pa u ndëshkuar, çfarë garancie kemi se incidente të tilla nuk do të përsëriten në të ardhmen? Ne nuk mund të pranojmë që simbolet tona të trajtohen me kaq pak respekt dhe duhet të ngrem zërin për të kërkuar drejtësi. Ku ishte guximi? Më 14 tetor 2014, në Beograd, kombëtarja jon tregoi një guxim të papar, që mbetet një nga momentet më të paharrueshme në historinë e futbollit shqiptar. Në një stadium armiqësor, përballë një turme të egërsuar që sfidoi çdo normë të sportivitetit dhe civilizimit, djemtan nuk u zmbrapsën. Ata nuk luftuan thjesht për rezultatin në tabelën e shifrave, por për diçka shumë më të madhe, për të mbrojtur flamurin dhe simbolet tona kombëtare. Atë natë, Shqipëria qëndroi si një shqiponje krenare dhe çdo shqiptar ndjeu një val emocionesh që përzienin krenarin, zemërimin dhe respektin për ata që mbrojtën dinjitetin tonë në kushtet e jetë të vështira. Në atë stadium, kur droni me flamurin shqiptar përshkroi qiellin dhe u bë simbol i një momenti historik, kombëtarja jon qëndroi stoike përballë dhunës fizike dhe verbale. Ishte një betejë e pabarabartë, por ne dolëm fitimtar jo në gola, por në karakter. Ishte një mesazh për botën, shqiptarët nuk nënshtrohen. Por çfarë ndodhi këtë herë? Në Prag, në një situatë shumë më pak të tensionuar dhe pa kërcënime fizike, mungoi i njëjti guxim. Pse nuk pati një reagim të fuqishëm kur flamuri ynë u poshtërua?
Pse mungoi guximi për të braktisur fushën, për të protestuar me dinjitet ndaj një akti të turpshëm që preku çdo shqiptar? Në vend të një qëndrimi të fort, u zgjodh një rrugë që la hapësirë për të menduar se krenaria jon mund të blihet me heshtje. A ishte frika për ndonjë ndëshkim nga UEFA? Apo ishte një munges leadershipi brenda skuadrës? Cila do qoftë arsyeja, ajo natë ishte një zhgënjim për të gjithë ata që shohin në kombëtaren Kuqezi jo thjesht një ekip futbolli, por një përfaqësuese të karakterit, guximit dhe dinjitetit shqiptar. Praga nuk ishte Beogradi, por akti ishte po aq i rëndë. Në vend që të kujtohemi si një kombë që nuk lejon poshtërimin e simboleve të tij, ne lam një përshtypje të ftohtë e të vakët, që për shumë tifoz ishte më e dhimbshme se çdo humbje në fushë. Shqiptarët, të mësuar të luftojnë për çdo pëllëm të identitetit të tyre, prisnin të njëjtën luftë edhe nga ata që përfaqësojnë këtë flamur. Por atë natë, heshtja na turpëroi më shumë se vetë akti i uljes së flamurit. Kjo ngjarje duhet të jetë një mësim për të ardhmen. Në çdo ndeshje, përballë çdo provokimi, flamuri ynë dhe krenaria jon nuk mund të jenë kur objekt kompromisi. Kombëtarja nuk mban mbi supe vetëm uniformën kuqezi, por historinë, identitetin dhe shpirtin e një populli që ka luftuar gjithmonë për dinjitetin e tij. Shqipëria, zonja e rëndë. Shqipëria nuk është një kombë që mund të tolerojë poshtërime të tilla, dhe këtë e ka treguar në çdo etapë të historisë së saj. Nga kohërat e lashta të luftëtarëve ilirë e deri te rezistenca e shqiptarëve kundër pushtimeve, ne kemi dëshmuar se jemi një popull që nuk nënshtrohet, pavarësisht sfidave apo rrethanave. Historia jonë është mbushur me betejë për liri, dinjitet dhe respekt, vlera që i kemi trashëguar brez pas brezi dhe që i mbajmë të gjalla në çdo aspekt të jetës sonë, përfshirë sportin. Futbollistët që veshin fanellën kuqezi nuk janë thjesht atletë që përfaqësojnë një ekip sportiv. Ata mbajnë mbi supe peshën e një kombi të tërë, të një populli që shikon në ta krenarinë dhe aspiratat e tij. Fanella kuqezi nuk është një uniformë e zakonshme, ajo përfaqëson gjakun dhe sakrificat e shqiptarëve të gjallë dhe të rënë për të mbrojtur lirinë dhe identitetin tonë. Ata që kanë nderin ta veshin duhet të jenë më shumë se futbollist, duhet të jenë luftëtar për dinjitetin kombëtar, burime frymëzimi dhe shembuj të krenarisë dhe guximit shqiptar. Kur një simbol si flamuri ynë poshtërohet, heshtja nuk është opsion. Heshtja përballë një fyrjeje të tillë nuk është neutralitet, por një akt që perceptohet si nënshtrim. Një kombë si Shqipëria, që ka kaluar shekuj duke luftuar për të fituar dhe mbrojtur respektin e tij, nuk mund të tolerojë një servilizëm të heshtur nga ata që përfaqësojnë ngjyrat e tij. Futbolli nuk është vetëm një lojë, është një arenë ku kombet prezantojnë më shumë se aftësitë sportive, ata prezantojnë karakterin dhe vlerat e tyre. Kur një kombëtare qëndron indiferente përballë një akti që fyen simbolet e tij, ajo dërgon një mesazh të gabuar jo vetëm te kundërshtarët, por edhe te tifozët që i mbështesin me zemër. Shqiptarët, të cilët ndjekin me pasion dhe sakrifikojnë për të qenë pranë ekipit kombëtar, meritojnë një ekip që nuk nënshtrohet, që ngres zërin përballë padrejtësive dhe që lufton për më shumë se sa vetëm gola. Kombëtarja kuqezi duhet të rikthehet në rolin e saj të vërtetë, si ambasadore e krenarisë shqiptare. Në çdo fushë ku luajnë, ata përfaqësojnë një popull që kur nuk ka ulur kokën dhe kur nuk ka pranuar të poshtërohet. Më shumë se kur, ata duhet të mbajnë mend se Shqipëria nuk është thjesht një emër në hartë, është një krenari që kërkon të mbrohet dhe të respektohet në çdo moment. Heshtja nuk është dhe nuk mund të jetë kur pjesë e adnës së kombit tonë. Thirrja për zgjim. Futbolli nuk është vetëm sport, është një forcë e fuqishme që bashkon një komb, një platformë ku ne paraqesim jo vetëm aftësitë tona fizike, por edhe karakterin dhe krenarinë tonë kombëtare. Si tifoz, ne kemi treguar gjithmonë besnikëri dhe pasion për kombëtaren, duke pranuar humbje apo barazime në fush, sepse sporti është i tillë, një lojë ku rezultati ndryshon. Por një gjë që kur nuk mund ta pranojmë është humbja e karakterit, dorëzimi i dinjitetit dhe heshtja përballë padrejtësive dhe poshtërimeve. Flamuri ynë, i kuq si gjaku dhe me shqiponjen krenare të zezë, është më shumë se një simbol, është zemra dhe shpirti i kombit tonë. Ai është më i rëndësishëm se çdo ndeshje, çdo kampionat dhe çdo trofe. Në të ardhmen, kombëtarja duhet të jetë e vetëdijshme për peshën që mbart dhe për përgjegjësinë që ka ndaj popullit të saj. Presim një reagim të fortë, të guximshëm dhe të denjë për flamurin kuqezi, një qëndrim që tregon se shqiptarët nuk nënshtrohen dhe nuk pranojnë kur të poshtërohen. Çdo fyrje ndaj simboleve tona duhet të marrë një përgjigje që të rezonojë jo vetëm në fushë, por në mbar botën. Futbolli nuk është vetëm gola dhe fitore, është një luftë për respekt, dinjitet dhe përfaqësim të denjë.
Shqiptar, është koha të zgjohemi dhe të kërkojmë llogari. Nuk duhet të tolerojmë më kurrë heshtje apo indiferencë përballë poshtërimeve të simboleve tona kombëtare. Kombëtarja jon është zëri ynë në arenën ndërkombëtare, dhe ai zë duhet të jetë i qartë, krenar dhe i vendosur. Flamuri ynë meriton më shumë, dhe ne si popull meritojmë një ekip që e mbështet dhe e mbron atë me të njëjtën dashuri dhe guxim që ne kemi për të. Asgjë më pak nuk i shkon për shtat një kombi që krenohet me historinë, kulturën dhe identitetin e tij. Ne jemi Shqipëria, vendi i shqiponjave, i një populli që gjithmonë ka qëndruar me kokën lartë. Në çdo fushë dhe në çdo sfidë, le të dëshmojmë botës se digniteti ynë nuk është për shitje, dhe se flamuri ynë, një simbol i pavdekshëm i lirisë dhe krenarisë son, nuk do të ulet kurrë më.